Kë do e konsideroj aty mik që do ta ruash edhe jashtë? E kisha fillu me Klodin, për vetë faktin që Klodi ka një kulturë të jashtëzakonshme, flas si njeri. Se me hitash në loj me i analizu, të gjithë kanë shumë gabime, po si njeri. Klodin, Benitën gjithmonë ma ka dash shpirti, edhe me kënë do më she jashtë. E vërtet, e thua këta që me Benitën që ta ka dash shpirti, se ti ke qenë shumë i heshtur ndoshta ndaj sulmeve që janë bërë Benitës aty brenda. Unë e si mundesh ndoshta mos me kursy ose mos me mbroj dikët të cilën ta do shpirti dhe je ta don shpirtin nëse thu kështu. Benita, të e di që edhe vete ka potencu që ka një temperament jashtëzakonshëm, edhe na e dim jemi të vetëdijshëm të gjithë, unë nuk e kom pa të arsyeshme se do me thonë diçka, ajo aty këtu në asistencë për ndaj fjalë për diçka që nuk e ka kuptu, e ka kërku për meje, do me thonë nuk ka hezitu. Jo me kërku për te, po derisa tjerët nështë kanë kriju debat me Benitën ti gjithmonë nuk ka qenë nevoja me ndërhyr. Ose ke zgjedh me qenë i heshtur. Kur është koha me ndërhyr? Jo, nuk ka qenë koha me ndërhyr, nuk ka